Teksa jemi në vigjilje të Krishtlindjes si dhe në ditët e fund vitit, përgatitja tryezës është një element i rëndësishëm për anvisat. Një pjesë e tyre zgjedhin të gatuajnë me gaz si mënyra më e lirë. Specialistët e repartit zjarfikës apelojnë ndaj qytetarëve që të kenë kujdes në mbushjen e bombulave të gazit, të cilat duhet të kryhen vetëm në pikat e licencuara, në të kundërt përdorimi i tyre mund të jetë rrezikshëm. Mi duke ushtruar kontrollin për pikat e karburanteve, sidomos aty ku janë policizuar dhe nuk lejohet të mbushin bombula gazit. Ne për ato pikat e cilat hapen treja dhe ne janë pa licencë, biles ju lutem qytetarëve se të numri 128 në informojnë ne për disa dyqane si hapen treja dhe nuk kanë licencim për mushin e gazit të cilat përbaj një rrezik të madh. Pra ne na, sepse ne bajmë ushtrojmë kontrole, por nuk është se nuk mundem me gjithë gjitha pikat e pa licencuar. Si që kena përmenë edhe herë tjera, do me thonë, sidomos bombulat e gazit kanë rrezikshmëri të madhe, duhet të kolidohen dhe të mushen nëpër pikat si janë të certifikuar për këtë. Kontrollet janë të vazhdueshme për gjatë 6 vitit, por në veçanti tash para festave do të bëjnë një sensibilizim për punën e bombulave të gazit, për dërimi, kujdesi më shumë dhe bombulat e gazit detyrimisht do të dalin në përpikat të veçanta që kanë licencë, që japin edhe bombulat e gazit që janë me të koliduara dhe të që nuk kanë asnjë lloj rreziku. Për shkak të mungesës së burimeve njerëzore, reparti zjarfikës e ka të pamundur kontrollin e vazhdueshëm të pikave të mbushjes së gazit, ndaj apeli i drejtorit edhe qytetarëve që të informojnë mbi çdo rast të paligjshëm, duke evituar kështu një rrezik potencial në të ardhmen.